Merhaba, nëna jem. Mirë, asgjë, si je ti, si po kalon? Mirë veç që dola një kafe me pi kamarier. U, Agim Atia, kishe kumi, kështë të e krytë për familje. Ajna që shinja. U, për boc. Ku pas keron të lej bi. Oj, luqk. A të lutë kush të me pija ju, a? Oj, qiko. A shkë maj kafe. Që tash vjen kamarieri njëri. O, s'po, du më shërbi durt me lesh, pi t'jep e du. Unë jam kliente këtu. Unë jam babanush, qysh je lajni mirë. A ki Facebook oj luqk? Jo, s'kam. U, ka të nërë kja keqe. Sheklu një stëni mes me pos Facebook. Rishke më regjima me Facebook njeri. Ej, ama Facebookin e luqk, ta baj add. Kam fan page. Qa ki njeri? Fan page, të regjistrat ty të bëjt fan shumë sa ura, ati sa njerëz ti kam. Fan page? Hu. Jo njeri, ama ti mua adresën unë ta bëj ty atë. Shruje luqk. Babanush_@hotmail.com. Në fotot profilit që shtu jam. I kam buzë shumë seksi dukna. Edhe kështu ku ke shumë seksi? Familjarisht jam qështu. O, riqkja njeri sa ki ca. Një pja me delis jam ka që ke marrë mas veti. O njeri, o posh familjen, o mëson bre qysh do t'mi prej drut me të njeri se fort kom qef. Veqa mu ta vja ta marrë me qu për pjetë. Ajde, zini që ti është druni, qu për pjetë, edhe sërë ti më shajsh ban he. E qetë frimen, hajde. He, he, që ashtu. O njeri, kjo e pas ka shumë bishtin e gat njerin. E shkurto migja ta ban taman për ty. Katunari njëre. Allah, ele me së më thej katunar se më vjej noti. Prishtin Ali jam që 12 vjet jetoj këtu në tash ligje. Hajtë më së më plot ma shumë, se po du me dhez një cigare, më së më fal. Cigare, këshërë bënem shka po thëm. Gjinja fort mirë e din që në pëqet cigare shkruan dohoni dëmton seriozisht shëndetin. Edhe e pin, alo, pa jam hajvan, o qe, mush me shti me dhes, qanë kusha. Që, kështu e, ka qak, kuller ka çak. Vallohi, o më ka ronë huj, i ko 30 vjetë se kom pije. Veç e kom pas blen kamera një kil i egra kom. O njeri, a po do pak me provu? Vallohi, mos me më po, ja kisha ngrejtë, po tu ta po myt kullë se kom rrufër. Ngre, ngre, si sa ka thaj. A është nice njeri? Vallohi, ko gjatë gjiklin, po vjen ajmë. Po, a? Po, sa familje, po. A ma brejtë ma dje keq? Jo, që? Ja kom pas murë të tegër kamaran, po s'bëjke. Apo, a është nice njeri, apo një është nice? Zara që s'kum pi më ti, a dje keq edhe të ma jo, be? Vallohi, mirë të konaj, voli fa, da besani fa ciklime. Ej! Pasha zotit dhe të kom fa ciklime. A dje keq edhe të mbra, oj? Mos ma shtë gishtin gojë. A je nice njeri? O, kom, po të gjiklaj ka nejmë. Po, a? Pasha, vetë pa që ti ka mi lu kom. Na Sa ke shtajnë që të njeri? A po ta mi lu kom, thot ti pak. Jo, faleminderit, nuk po du. Qi dën, ta japi tim. A dje keq edhe tim bre? Që? O, jetë, jetë, a nem? Ej, Gjim, a je nice O, njeri? krejt okej, viza, o, farë qefi. Ha, Sa ke shtajnë që të njeri? pes. Pes, mirë. Merë edhe një tim, që edhe që një tim, që tash të kallëzojnë e ty. O, na e mbre? Ha? O, një pa ciklim, më krejt, krejt. Njeri, a je nice? Nice, krejt, o që tash. Cak ma njeri? Ha. E, pe mos, ha, më të na e. Një pa që, ha. A je nice? Nice, jam krejt. U, një pa, o, qa ka muzikë për shabat e kështu koha, krejt. Hajde. Ku është uj, bre? Ku, kush për të ka, ketu puna hu? Ha? Ua, pas ka dek baba. Ua, mille njeri, dikun mille. Kullu, ka e? A u gjanus janë lejsh? Haj se vi se jam tu qëllit, krejt. Haj, shpirë. Ha, A je chill njeri? chill jam njeri, krejt qull, fullëm bo, sa ke? O njeri, o njeri. Shko, shko, se të ka dek baba njeri Ik nesër baba quhet tu qëllit, jam u knojë. Oh, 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 oh. Na em, A ki haluca njeri? Plot haluca jam, oh, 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 oh. Oh, hajde mi që, po të kjo tu. Farguhet mu e paske. Hop! Qonja njeri, qonja! Ik, ik, hop, po më që këgjohen kumë, daj mu kullë, kre! Kuku, zit, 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 zit. O, po leca, leca, jam dikun, së është anua. Amadoren? Hale për mas? Ku po qënë? Zotni, për përdorim të mjeteve narkotike je arrestum. O, që jam dikun klap, ta kolle, daj sabah. Hale për mas.